Roma. Ja anche passo standard per Topunus, questo protocollo è indicato per Pazzeron, non ha l'ispo per la carta Roma. Më kjo është biosiguria 2. Mosë atë nda si përpunohen, po e nga të kalujnë për e faktin tjetër, pa? Për të reja ka drejtimin të ameci në një drejtim, dhe është i brëndë që në komunikimi nuk dhe në pa? Koridorin e jashtë në temperatorit. Tu është dhoma e dy që bëhet ekstraktimi, pa? Në kitët që kemi manuale, ka një etapë që pregatit e reagentët në të kafe, dhe kjo është kafe nivelli 2 të sëpërës. Kjo është për pjesën e pëtësërës? Pëtësërës. Kjo është leximi? Pa. Okay. Dhe kanë automatike? Kjo është sekuencatori? Sekuencatori. Të bëjë për traktimi i gëmëve dhe i gëgëve. Pa, me aparatë. Aparatë është komplet automatik. Komiteti Teknik i Ekspertëve i ngritur Ministrinë e Shëndetësisë për të administruar gjithë epidemin e koronavirusit ka vendosur që të përfshi një test të ri, një testim të ri që është testimi serologjik dhe që është tashmë gati në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në laboratorin e mikrobiologjisë. Është një hap shumë i rëndësishëm, një hap që na vë në një linjë me vende të tjera, të cilat tashmë e kanë filluar apo po e fillojnë, pra janë në hapat e parë të fillimit të këtij testimi që është testimi serologjik, i cili tashmë është bërë gati në QSUTO dhe gjithashtu do të kemi mundësi që nga java tjetër të filloj pra testimi i parë. Janë 6000 teste të cilat janë tashmë disponible, gjithë struktura laboratorit është e ngritur për të filluar këtë testim. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka përcaktuar protokollin e parë për kampionet e para për këtë testim dhe më pas vlerësimit që do të bëhet në fazën e parë, do të kalojmë në fazën e dytë të vlerësimit të testeve të kryera për të parë se si do të shpërndahet ky vlerësim dhe ky testim pra serologjik në popullat. Ajo që dua të them është që mbetet prioritet për ne mbështetja dhe mbrojtja e stafit ton të shëndetësisë. Prandaj dhe ky testim serologjik për të vlerësuar pikërisht krijimin e antitrupave do të filloj në grupet më të riskuara që janë personeli mjekësor dhe gjithashtu edhe grupet që janë në shërbime siç janë policia e shtetit e të tjerë. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur që testimi i ri të bëhet pranë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në laboratorin e mikrobiologjisë që ka gjithë standardet dhe parametrat e sigurisë për ta siguruar pikërisht këtë test të ri, por gjithashtu do të bëhet në leadershipin e Institutit të Shëndetit Publik dhe duke përfshirë gjithashtu shërbimet të universitare siç janë shërbimi i infektivit, shërbimi i pneumologjisë në Spitalin Shefqet Ndrozhi dhe gjithashtu dhe duke angazhuar edhe të gjithë strukturat tona të epidemiologjisë në të gjithë vendin, por mbi të gjitha edhe strukturat tona të kujdesit shëndetësor, parësor dhe ato spitalor. Së pari dua të siguroj se gjithë opinioni publik një rëndësi të vendale i vetë besueshmëria analizave. Laboratori QSUTO-s është ndërtuar sipas standardeve ndërkombëtare, niveli 2 i biosigurisë. Stafi është i trajnuar, do punojnë 3 mjek dhe 4 staf teknik laboratori. Kushtet, infrastruktura e laboratorit është po brenda këtyre standardeve, domethënë është aspirimi, ventilimi dhe kondicionimi sipas rregullave që do procedurat e kryesë testimit. Grupet që do ritestohen, siç e tha zonja ministre, do jetë personeli shëndetësor, të smurët me Covid që ndodhen në strukturat spitalore të shtuar, për të parë qëllim për diagnozën serologjike dhe grupet e riskuara. Qëllimi i PCR-it dihet që janë në vendin e diagnozës. Diagnoza serologjike është një diagnozë shtesë që ndihmon në diagnozën e PCR-it, duke parë dhe parasysh dhe vlerat e ndjeshmërisë që kanë testet deri më sot.